shok të tyre, shqiptarë që studiojnë jashtë vendit, njëri prej tyre, Glau Koldashi, që kam knajsin e veçanë ta përshëndes dhe t'ju uroj mirë sa ardhjen sot në këtë bashkëbisedim. Dhe natyrisht, merita ti është sepse që ditën e parë ka qenë krat studentëve shqiptarë në betejën për arsimin e lartë të standardeve europiane, por natyrisht nderon dhe trashëgimin e babait ti, ish kryetarit forumit rinor të Partisë Demokratike, një miku dhe bashkëpunëtorit shquar, Timin, dhe një nga liderët e Partisë Demokratike ndarë tragjikisht nga jeta para disa vitesh, zotit Sokol Oldashi. Studentët janë